Turqia ka paralajmëruar Moskën që të shmangë për shkallëzimin e mëtejm pasi një anije furnizimesh në pronësi turke u sulmua fundjavën e kaluar nga marina ruse, tha zyra e presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Pas ndërhyrjes ruse, bashkëbiseduesit tanë në Federatën Ruse u paralajmëruan në mënyrë që të shmangen përpjekje të tilla, të cilat përshkallëzojnë tensionet në Detin e Zi, tha presidenca turke, duke thyer heshtjen disa ditore për këtë incident. Ania Shukru Akan po lundronte në flamurin e Palauit dhe të dielën e kaluar një luftanie ruse qëlloi drejt saj. Më pas personeli ushtarak rus kreu inspektime brenda anijes dhe më pas e la që të lundronte drejt portit Ukrainas të Izmailit. Ky port është shndruar në portin kryesor për eksportimin e produkteve bujqësore të Ukrainës. Incidenti erdhi pas rritjes së sulmeve në rajonin e Detit të Zi. Sulmet u intensifikuan pas vendimit të Rusisë për të tërhequr muajin e kaluar nga marrëveshja që mundësonte eksportimin e sigurt të prodhimeve bujqësore ukrainase.